Numri i familjeve shkodrane që u është refuzuar azili në vendet e Bashkimit Evropian ka qenë i lartë vitin e fundit, duke u detyruar që ato të rikthehen sërish në shtëpinë e tyre e të janë nisin nga e para. Por kjo rinisi është një vështirësi me vete, e cila ushqehet edhe më shumë nga kushtet e vështira ekonomike. Për këtë arsye, shoqata Shpresa për të ardhmen në bashkëpunim me organizatën gjermane GIZ ka nisur një projekt për integrimin e këtyre familjeve, sidomos të grave dhe fëmijëve. Me një kozgjatje 5 mujore pranë ambienteve të kësaj shoqate, do të organizohen kurse të ndryshme e po ashtu edhe ndihma për rastet e veçanta. Shpresa për të ardhmen ka aplikuar për një projekt dhe është mbështet ideja nga GIZ-i dhe është financuar pothuajse plotësisht. Projekti bën fjalë për një mbështetje për riintegrim të familjeve të ardhura kryesisht nga Gjermania, jo vetëm këta, edhe familje të ardhur nga vende të tjera, por me prioritet janë ata. Në këto aktivitete pjesa kryesore është gratë. Por përveç grave ne kemi përfshirë dhe fëmijët për një mbështetje mësimore, fëmijët moshës 3 deri në 6 vjeç edhe këto për një argëtim dhe mbështetje mësimore, edhe në mënyrë që gratë të jenë më të lira të ndjekin këto aktivitete. Ne që në aplikim, që gjatë fazës aplikimit, ne kemi bashkëpunuar me gjitha shkollat e qytetit për të evidentuar fëmijët e ardhur nga Gjermania dhe për të evidentuar fëmijët që kanë më shumë problem për këtë mbështetje. Gjithashtu Marku thot se ka patur edhe komunikime institucionet arsimore në Shkodër për të bërë evidentimin e këtyre rasteve.